kam shumë gjak, ti s'ke gjak. Ti shkoj nga pas. Ti s'ke gjak. Jo, mos thuaj mos ke gjak. Nga pas. Unë kam shumë gjak. Kam dhe karakter, dakor? Fare, fare. Shumë karakter kam, dhe kam treguar jo, në të shtëpi. Karakteri jo të të bësh të mirën. Një banore me karakter. Me gjithë trupe me gjak, s'ke ardhur. Ke ardhur këtu të nxjerrësh atë fytyrën të të bukur, edhe vetë. Edhe vetë të japësh më neve. Unë do kisha bërë këtë. Futu në lojë, futu në lojë. Jo diçka tënde. Si të luaj, si të luaj, viktimizohem si jo, ti. Absolutisht. Si të luaj, viktimizohem si ti të ndaj çifte si ti, që i s'le gjë pa i thënë tirit. Edhe s'kam dalë një viktima. Më bërë aty ju, më bërë aty ju, nxora ju nga ajo doli nga vetja. Si ti të bëj, doli ajo nga vetja. Boj ti e ke thënë me fjalët e tua, kam bërë gabim që thash atë gjë dhe unë mendoj që do kisha dalë, por më mbajtën këto njerëzit sepse m'u vërsulën të gjithë. Po, Dakor? Po, dhe ti prap, po prap, sepse ti doli si viktim. Nuk dola si viktim. Nuk dola. Përballa 7 veta. Përballa 7 veta. Me pacip ta bëj unë. Përballa 7 veta. Pacip, këtë lojë do të bëj unë. Përballa 7 veta. Më kjo më ka ndodhur. Kjo më ndodhi. Ja jam lënë ca vajzave në shtëpi. Nuk e bëj. S'më intereson fare. Dal që nesër. Nëse publiku më mendon si Fjalia e bukur, fjalia e bukur, fjalia e bukur për publikun. Fjalia e bukur për publikun gjithmonë. Nuk të bëj asnjë Fjalia e bukur, prandaj prandaj apo qëndrimin tim në këtë prandaj e rrotulloj Xhibanin. Në mënyrë prandaj e rrotulloj Xhibanin. Siç më ka hije, prandaj e rrotulloj Xhibanin. Prandaj e rrotulloj Xhibanin. Karakterin. Jam shumë Prandaj e rrotulloj Xhibanin. Prandaj. Shiko, Xhibani ka ik, shko pyte. Ka fol dhe ai, po gjithmonë në prime të ka mbrojtur. Aq. E. Se din të dhe ai të vërtetën, edhe din të gjithë të vërtetën, po s'kemi dashur. Shumë po të Xhibani. S'kemi dashur. Fliste pas shpine me ty dhe me Gertën. Jo, të ka thënë në surrat. Ti ka thënë në fytyrë. E mbështetët kaq bukur nga fundi, se e po- bët për interesin tuaj. Absolutisht, Si ajo që është jashtë, si ti këtu brenda.